Atë, nuk do të ndërim edhe të tjerë. Tek të cilën të gjithë qytetarët e vetë. Vuaj në mjerim. Atë të sot e gjejmë. Tek poston në Dubaj. Kur ku e krye ministër? Si sinoptikan, parashikon të këtim. Që pikërisht atë që paralajmëroi kryeministri mos shkonte në familjet e shqiptarëve. Një vendim të cilin ai duhet ta merrte prej vitesh. Për të rritur fashën e familjeve në nevojë.